Dashi Sot nuk do jeni shumë në qef për të duruar të tjerët dhe në shumë momente do e të proni me fjalet e rënda. Ju që keni një lidhje do jeni te i mase krenar për vetën dhe do eshin një partnerin më poshë se vetja. Kjo gjë do krioj debatet e her pasershme dhe mund t'ju largoj më tepër nga njëri tjetri. Edhe pe qarët do jeni arrogante të gjithë do mundohen t'ju qëndrojnë sa më largë. Në pun do ndjeni më të qetë sepse do të mungoj shefi. Vetëm kujdes mos bëni mua me kolegët dhe të harroni detyrat e dhëna. Në planin financiar të mbizotroj që ndrojshë mërja gjatë gjithë kohës. Demi, sot do të duket si kur jeni ullur mes dy karikesh dhe nuk do e kuptoni se qfar ka që nuk shkon. Nëse jeni në një lidhje, shpesh nuk do t'i kuptoni as pak gjora që po e ndodhin dhe do ndjeni si të përhumbur. Nëse nuk flisni sa më parë me atë që keni në krah do bini në depresion. Ju beqarët nuk do jeni aspekt të bindur për persona që do ju joshën dhe do preferoni të mos hidhni as një loj hapi. Në pun mund të kaloni krizat të vështira. Mos u tregoni kokë fort, por pranojni sa më parë ndima në kolegve. Në planin financiar do ju mbështesin fort të afërmit, sepse për ndryshe nuk do t'ja dilni dotë. Binjakët Sot nuk do të jeni aspak lunatik, për kontra zi do di një mirë se qfar kërkoni dhe do esë një drejt objektivave me besim të plot. Ju që jeni në një lidhje nuk do ndjeni lodhje për as një moment dhe do bëni i që ta bëni partnerin të ndjetë si në përëndra. Duke u këna qura i do këna mjaft edhe ju. Ju beqarët më në fund do takojni me personin që do t'ju pëlqeja shtu si jeni dhe do t'ju siguroj një jetë fantastike. Në pun do jetë komunikimi, vendosmëria dhe larkë ato që do t'ju bëjnë të arrini sa më lartë. Do jeni edhe më të matur dhe nuk do t'ju besoni verberisht atyre që do t'ju thonë kolegët. Finansat do i keni shumë të mira, por të tjere do i bëni të kuptojnë të kundërtën. tënë. Nga forja Falhënës dhe djeli që kësaj herë do të jenë bashkëpunuas, ju do jeni më të qartë dhe do i pranoni gabimet që keni bërë. Edhe këtë gjë do e bëni për çdo fushë dhe jo vetëm për sektorin financiar. Nëse keni një lidhje, do mendoheni gjithmonë para se të flisni apo para se të kërkoni diçka partnerit për të mos e vënë atë në siklet. Nga ana tjetër nuk do e fajsoni atë për ndonjë problem të, që do t'ju ndodh, por do reflektoni dhe do pranoni edhe gabimet tuaja. Ju beqarë do bëni goxha përpjekje për të ndryshuar statusin, por nuk do gjeni persona shumë të përshtatshëm. Në punë po gjëra do funksionojnë shumë më mirë se më parë dhe do ndjeni të kënaqur. Për financat nuk do shqetësoheni sepse do të jenë goxha të mira. Luani, Merkuri dhe Neptuni do t'ju japin shumë forcë gjatë kësaj dite. Shpesh do kaloni nga mbrojtja në sulm. Nësi keni një lidhje, dita do të jetë ndarë më dyshë. Mëngjesit dhe treka do të jenë të këndshme dhe pa debate, ndërsa mbrojmja disi e tensionuar. Kujdes me fjalët që do thoni. Ju beqarët ka shumë mundësi të dashurojeni me zërin e dikujt dhe do i qëndroni pas dhe risa të bëni për vete. Sot thjesht sa do t'i jep një shkëndia të para të pëlqimit. Në pun mos undal një për as moment. Duke qëndruar në veprim do kryoni opinion të mirë dhe askush nuk do t'ju mund të bjerë në qafë. Me financa do jeni te i mase të kujdeshëm dhe gjëndja do të ketë për mirësime të vogla. Virgjëresha, të sigurt në vetë vete, por as pak arogant, sot gjërat kanë për t'ju ecur më së miri. Ju të dashuruar i do merë një knajsi të forta nga mardhënja që keni kryuar. Partneri do di për herë si t'ju mbaj në pëllëm të dorës e si t'ju dashuroj me pasion. Në mbrëmje temperatura do rriten edhe më shumë. Ju beqarë do jeni specialist të joshjes. Duke qënë se mundësi do jen të jenë të shumëta, e pa mundur të ditën pa fituar zemër në dikujt. Në pun do analizoni me kujdes që të gjë dhe do i kaloni pa u lodhur sfidat që do t'ju dalin para. Me planin financiar do jeni me fa dhe nuk do gjendeni në vështirësi. Peshorja Herë të ndërmer një iniciativa gjatë kësaj dite e herë do vendoseni në pozicion mbrojtje. Do jetë hëna ajo që do t'ju bëjtë pa qëndrueshëm, Nëse keni një lidhje, nuk do ndjeni plotësisht të kënaqur pran partnerit dhe në shumë momente do mendoni të qëndroni vetëm për pak kohë. Në fakt, ashtu si partneri, as ju jo nuk do i shprehni dot ndjenjat. Ju beqarët nuk do jeni shumë të hapur ndaj takimeve dhe do preferoni të qëndroni në pritje. Në punë do bëni mirë të reflektoni gjatë para se të hidhni hapa sepse hyjet nuk do t'i keni në krah. Çdo gjë do të jetë më e vështirë se dje. Për financat do jeni më të kujdesshëm dhe nuk do të abuzoni. Akrepi, nëse nuk do ndjeni të sigur të sot, do shmang një gjithë dhe asë nuk do të tentoni. Për ju që keni një lidhje, komunikimi do të jetë thuaj se i vdekur. Mardhënja me partneri nuk do të jetë e knajshme dhe nuk do arrini do të sjarohen për asgjë. Pas dite do t'ju pushtoj mërzia. Ju beqarët më mirë që ndroni edhe sot vetëm, sepse parashikohen vetëm lidhje toksike që do t'ju bëjnë të ndjeni keqë në pun mos prisni që të gjithë t'ju mbështesin e t'ju shtrojnë qilimat më të mirë që ju të esni lirëshëm. Mblidh një forca dhe përgatitu për sfida. As sektori i financave nuk ka bërdo që një letë për të menagjuar. Shigjetari Sot nuk do jeni në humor shumë të mirë dhe shpesh do t'ju mungoj koherenca. Nëse keni një lidhje mundohni të mendojni më shumë për të ardhmen dhe të përkushtoheni më tepër atij që keni në krah. Po pas dore për të plecuar disa qefe personale do e humbisni atë dhe do pendojni për gjithë jetën. Ju beqarë do keni qef të joshni e të flirtoni, por në realitet nuk do t'a bëni dot. Nuk pritet ndonjë gjë e rejtë gjatë kësaj dite. Në pun nuk do i keni të lejtë të dilin nga vështirsit ku jeni futur edhe nga në tjetër, askush nuk do t'u mbështes. Në planin financiar do jeni gëgjatë të kursuar dhe do i mërni përfitimet më vonë. Britës japi, sot nuk do t'i kaloni etapat me nëzitim, për kundra zi do tregojni të matur dhe të, të kujdeshëm kërdoher. Ju të dashuruari do përdoni shdo loj mjeti dhe mënyre për të mbajtur pas vetës atë që keni në kra. Pas dita dhe mbrëmja kanë për të qënë të veçanta dhe të mbushura me surpriza. Ju beqarë do tregojni më të civilizuar dhe do pranoni të dilni me disa persona edhe pa jo dhënë siguri se mund të filoni një lidhje. Në fakt më mirë është të jeni me disa e më pas të përgjithëni më të përshtatshmin. Në punë, po nuk respektuat procedurat dhe detyrat që ju janë dhënë, nuk keni për të arritur askund. Venusi do t'ju sjellë pak fat me financat, për gjithsesi duhet të jeni të kujdesshëm. Ujori. Sot do përfitoni nga rrezet e ngrota të diellit për të shijuar jetën e për të dalë nga monotonia. Nëse keni një lidhje, qëllë ju a i dashuris nuk do të ketë as një Do meri një vesh shumë mirë me partnerin dhe së bashku të kryoni ambientin e duhur për të dashuruar plot pasion. Në pun nuk do jeni shumë të motivuar për të akërkuar dashurin, por ajo do vite kjo si me magji. Në pun do jeni shumë të fokusuar pas detajeve dhe mund të qëndroni edhe orë të zgjatura për të bërë më të mirën. Vërtet do lodheni për do fitoni simpatin e shefit dhe nesër edhe para më shumë. Bugjeti do jetë në gjëndje go gjatë të qëndrueshme. Peshqit Marja e kohës vetëm për vete do të jetë një luks që nuk do arrini do të gjatë kësaj dite. Për ju që keni një lidhje, në ptoni do sjellë vështirësie do t'ju të nëzis të konfliktojni mati që keni në kra. Si ju, ashtu edhe partneri do mendojni se keni të drejtë dhe do kërkoni me ngullm të dalë juaja. Nëse jeni beqarë, zorë se do ndryshoni edhe sot statusin pavarësirë se do e kërkoni princin e kaltër ku doj që të shkoni. Në punë, pozicioni juaj do vazhdoj të jeti fortë, por do keni shumë gjëra për të bërë në të njëtë në ko. Shpesh shefa do ju vënë në ndrysni. Bugjetin po e patët kujdes nuk, ke, nuk do të keni as problemin më të vogël.